Kryeministri i Shqipërisë, Edi Rama, ka deklaruar se ruan marrëdhënie shumë të mira personale me kryeministrin në detyrë të Kosovës, Albin Kurti, ndonëse mes tyre ekzistojnë dallime në qëndrime sa i përket disa çështjeve shtetërore. Në një intervistë për Deutsche Welle në shqip, Rama tha se raportet personale me Kurtin janë miqësore, por theksoi se dallimet institucionale janë të pashmangshme dhe shprehen hapur. Unë me Albinin kam një marrëdhënie shumë miqësore në aspektin personal, por kemi dallime të pashmangshme në këndvështrime. Këto dallime i ndajmë në mënyrë të hapur dhe të drejtpërdrejtë. Megjithatë, në bashkëpunim ndërshtetëror me Kosovën kemi bërë përparime të dukshme dhe po punojmë për projekte madhështore, si hekurudha Durrës-Prishtinë, tha Edi Rama. Kreu i qeverisë shqiptare iu përgjigj edhe kritikave për afrimin e tij me Serbinë, duke thënë se kupton ndjeshmërinë që ekziston në Kosovë për shkak të historisë së dhimbshme të luftës. I mirëkuptoj të gjitha etiketimet që më vijnë sepse burojnë nga kujtime shumë të freskëta dhe tragjike të popullit të Kosovës, nuk i marr me të keq sepse jam mësuar me këtë. Unë punoj për të vërtetën dhe për njerëzit që më besojnë, jo për të kënaqur këdo, tha ai. Sa i përket dialogut Kosovë-Serbi, Rama përsëriti qëndrimin e tij se Kosova duhet të përmbushë të gjitha obligimet e marra përsipër dhe më pas t'i kërkojë Bashkimit Europian dhe vendeve të tjera që të ushtrojnë presion ndaj Beogradit. Sipas meje, Kosova duhet të përmbushë në mënyrë të njëanshme të gjitha detyrimet që dalin nga dialogu dhe t'ia lërë topin Serbisë, pastaj t'u thotë vendeve të Europës, Ne i kemi bërë detyrat tona, tani është radha e Serbisë, duhet të shkëputet plotësisht nga ideja e varësisë nga Serbia dhe të ecë përpara si shtet sovran. Ndërsa ka mbetur vetëm edhe një ditë shpresë për një koalicion të mundshëm paszgjedhor për formimin e qeverisë së re, gjuha politike pozitë-opozitë ka shkuar në kulmin e degradimit. Koalicioni për balotazhin në Vushtrri që kryetari i degës së LDK-së, Xhafer Tahiri, e lidhi me Lëvizjen Vetëvendosje ka ashpërsuar edhe më tej situatën. Për rrjedhojë edhe gjuha politike e kreut të LDK-së Lumir Abdixhiku ndaj kryeministrit në detyrë Albin Kurti është bërë dukshëm më e ashpër. Madje sipas Lumir Abdixhikut, ndërsa vite më parë ishte krenari fotografimi me Albin Kurtin, tani kjo gjë është shndërruar në turp. Në vitin 2020, u kanë mirë me dal me Albin Kurtin në fotografi, tash o marre, tha kreu i LDK-së në një debat televiziv. Lidhur me këtë, në një prononcim për gazetën Bota sot foli analisti politik Zejnullah Jakupi. Sipas tij, Abdixhiku po e portretizon Kurtin si autokrat, përçarës dhe pengesë për bashkëpunim opozitar, çka sinjalizon një pozicionim të qartë konkurrues e jo bashkëpunues. Ky lloj diskursi zakonisht nuk është rastësor, ai ndodh në periudha kur partitë ndjejnë nevojën të dallojnë qartë nga një kundërshtar që dominon skenën politike, si Vetëvendosja sot dhe duan të mobilizojnë elektoratin e tyre tradicional që mund të jetë ndjerë i pushtuar nga narrativa e Vetëvendosjes, thekson Jakupi. Sa i përket mundësive për bashkëpunim mes LDK-së dhe Vetëvendosjes, analisti ka thënë se historia e prishjes së qeverisë Kurti 1 2020 ka lënë plagë të hapura mes subjekteve. Ka disa arsye, historia e prishjes së qeverisë Kurti 1 2020 ka lënë plagë të hapura mes dy subjekteve. Mungesa e besimit është ende e thellë. Kalkulimet elektorale, LDK e di se një afrim me Vetëvendosjen e Kurtit e bën të padallueshëm në sytë e votuesve ndaj kërkon të rikrijojë identitetin e vet politik. Roli i opozitës, Abdixhiku po përpiqet të pozicionojë LDK-në si alternativë të qartë qeverisë aktuale, jo si partner potencial të saj, shpjegoi ai. Sipas tij, për momentin retorika agresive është pjesë e një strategjie elektorale jo domosdoshmërisht shenjë e armiqësisë së pathyeshme. Vitet e fundit ka pasur edhe një fushatë të ashpër mediale anti-Kurti. I pyetur nga Bota sot nëse kjo fushatë mund të ketë ndikuar edhe në disa qëndrime opozitare, Jakupi thekson se po, ky është një faktor real. Në Kosovë, një pjesë e mirë e mediave dhe opinionistëve kanë pozicionime të qarta, disa pro, disa kundër Vetëvendosjes. Ata që janë kritikë ndaj Albin Kurtit, shpesh i japin hapësirë më të madhe LDK-së dhe Abdixhikut, duke amplifikuar diskursin e tij opozitar. Kjo krijon një ekosistem komunikimi që nxit më shumë konfrontim sesa bashkëpunim. Nga ana tjetër, edhe mediat më afër Vetëvendosjes shpesh reagojnë me ton të fortë, duke thelluar ndasitë, vlerëson Jakupi. Në përfundim ai nënvizon disa pika kyçe të analizës së tij. Diskursi agresiv është më shumë strategjik se emocional, bashkëpunimi LDK-Vetëvendosje është politikisht i ngrirë, jo i vdekur përfundimisht. Mediat dhe opinionistët po luajnë rol të dukshëm në polarizimin e narrativës politike. Në thelb, të dyja partitë po përgatiten për një garë elektorale frontale, ku secila dëshiron të jetë boshti kryesor i qëndresës politike, përfundoi Jakupi.